Sa më thuhet, bre, të Në bazë të drejtës, po çfarë drejtët, hamamit, në bazë të drejtës. Po që ty për mësova. Ah, me bo më më tha, pu, zhbllum. Alo, alo, zemër. Alo. Alo, zemër, lëshone mikrofonin. Alo, alo, zemër. Kujna po i thu zemër bre? Po më jo, jo, kështu kesh ty i hongër dhe zemra, po më nej dhe zemra në dorë, dora në zemër, aty në zemra në dorë, këtë më pështjell goja në zemër, thash zemër. Se jo, po, Ti po në zemra? Më fal, qysh tha? Po dhe ti po hanë zemra, jonë? Po i zemër ti veç kallzova, apo do me të pru çka po do, apo do, apo do rrëcëk të bi. Po ti veç kallzom çka po të hatë, veç hape gojën sa po do mushknit veshka ti bi, apo do ilsen. A, a pe dën, a, a dën ata një kryt lopës me brina. A ne ata mishin me brina po i miro. A pa do trojë zemër se ti as trun as i... Ti veç hape gojën kallzo ça po do në atë. Jo, jo, faleminderit, veç bona hajgare. A, bre, gjithë humorin e mirë ke pas, po bat naj DVD për vit të ri. Hej, a ke mësu për provim? A, a qko që kam. Po të baj be 99.9.999% ta di, uj, hamo. Po, a je vend dhomë, thash vi bile të mësoj me ty, se unë s'kom mësu asë një tro. Po normal që vetëm e kur me kërkan që më ko. Okej, që i morra librat dhe erdha pranë edhe po mësojmë bashkë. Po i bukur jam bre, mm, pasqyre, a jam i mirë? Po, ani po, mos ma barraf po, po. Po, zot, qa me bo more, po vjen kuku, kur njetë gëzim atë mas më pos, veç kur a hina ato. Kuku erë që dera, po pa tak tak, kuku, qa me bo, zot, zot, kuku, oh, në, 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 të, a, ngushllime, mos u mërzit, jo më çfarë, oh, po çfarë mërzitni më, oh, oh, sa mirë me kon student, oh, hej, oh, hej, oh, sa mirë me kon student, oh, hej, oh, hej, oh, sa mirë me tharë femna në konvikt, oh, hej, oh, hej, yes. Mirë, ka mujtë, që vone? Qka, u vënove që se qele derën dhe i tash? O, Allah, mu pështjell kodi që disha. Po, a që kesh? Hajde, hajde. Ulu, ulu. Po. Pse po rrem kam, hajde ulu. Ani, hep që po ulu. Hajde more ulu mos u tut. Ja, ja, ma mirë për, për rinë komë se dhe për unoza ma mirë, kështu. Ah, ah, Allah i lash, a ishtë nxehtë bre hiq jashtë se këtu kolla. Po, valla shumë ishtë nxehtë. Po dhe, a se po ulna. Ani, hajde. Oh, kuku. Oh, A ki klimë dhoma? A, qysh të gjë... A ki klimë dhomë? Klimë, po, me qysh jo, ta lëshe klimën ta baj Rusi këtu. Po, mos më këshyrë. Po du me të këshyrë, mëra. Sa numri? Te jam ke thirrë më ma vetë numrin e këpucës, a për çka? Jo, po thash a din edhe në këtë... Ah, të... Uf. Shumë po bëhet zheg mas, mas iftarit. Ani, a do me vetë në sena? Po vëlla, deshta me të vetë, a i ki ti prenda jo? Po, po, jo, jo, po, po, jo, jo. Po qysh pa ki qef, jam i pas, a me s'mi pas. Ona, jo, la nuk kom qef me i pas. Ah, jo, la unë i kam, po. S'ka lidhje, mëre. I qes në pazar i shes. Ai në rremin e por për dhe që në rrinë mirë në kënë. Nuk më rëndësi, atë në... Bon të zgjidhje. Po. Ta. Gëm. O bon, o bon mëre budall mëre që nuk e thirrëm djalin ma mirë, se nashta nuk ka këtu, e bom i hurë, jesu mi diskonvikti, bom hurë. O, s'ka ka shkon, këtu është. O, djali jem! E, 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 o, katënor, oj, lu, oj, lu, oj, oj. Që i mizë. Ja na mytën miskjoja si vjet. Gëm, Ha. po thëm, mos piskit se konvikt njerëzit i mësojnë që për gjumë, ja, katënor. Po pe di se në katun s'je, po krejt katunor janë këtu. Që... Si, e, ma mëre. Na mytën brez. Hajde në kopsh burrë, hajde. Ku ku çfarë flladi po më vjen. Ah! Sali mu kope me shku në Gjermani pa vizë. Ha? A janë UFO, a shkajnë këta? Hajt, hajt që kam, hajt në natë. Bo, qërë Sofi? Që një, që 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 që, Trafi për fryere mua një, mama i mama se, pasha shpirtin e nonës. E boni bje nonën, e rujë. Me shpoli ti e që e zbrit stadion, e që është thujnë, na ke ngrit një. Krejt një bje kena që është të mërthehet, e tani shka na nenaj. Hajde, hajde, hajde. Ej. Hajde tani që kanë, hajde që këna orë të djallin këmik. Që që e? A drën që ke? Op! Ha, hajt tani që kam, hajt se ma i ke këthizën, Zotin e vrofë, në ta homsha, ha, dhe zotit e vrofë. Ato kështë ndërë? Tak, tak! Baba dimni me fener. Oj ti gru, a ke gatu? O pasha zoti, o sa likëm harru me qerdhën kënej? Që që o, me kop shkomin ta thej dhomin! E me sa peshë me kop ta kisën ta prej gishtin? E. Vetë po dal po Tak, tak! Ajde. Në, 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 që e bëheshim të gatat? Në, në? Oga jam, oga! Oge? No, në. No, no, og, no, Og! Po çka? No, në, o, që ka ka po budalli ka diellit të nditë, po pse për për jashtë, a? Ti dhashtu e pak i trullav ty të Po, krejt. Po, po, po pse nuk më thirr si mërë po herë pa thirr? Pse më çakurin e për tek ty? Po jo. A Imre. A je këtu djali jam? Jo, no, nuk jam këtu, jam në bibliotekë të mësu. A, ja, a vje ma vonë? Jo, jo, se kam provim, kam me mësu atje. Na po hi me ti hajde. Po, po, Sofi, po, në cilin vit bra që ke? Në vit 10. Qysh ma në vit 10, s'ka vit 10? Që s'ka, vallai se di që 10 vjet fakultet është. Graja, graja. Djali jam, po him na e ti tani kur dilsh? Po, Hajde, pa, ku? Hip shkallëve që ashtu? Këto shkallë të nënt, hajde Është të msheli derën, se pasha zoti bëlle pas kaj derë të mire i pas. O, prite djali jem het Don Juan! Ti, a je të mësu, a të dal me femna? O, luja djali nonës luja! Se që është ke me krye? Bibliotek ban e lumen! Bal, po mundona me lu, po s'po lu. Kush janë more këta njerëz? Këta njerëz të humbur janë këta. Po qysh je qika jam? O që ja pas ke ftuf, rjaft me hremet. Merr ma dorën, merr ma dorën, merr ma dorën. A je mirë në? A je mirë në? Në, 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 o zot, veç pak e desh. Më po ftuf është i motër kënej? Më lëv, a? Ku, ku djali jam fare e pas ke marrë ku ty pjerë shtikla. A po më kallzon ti mu kush janë qëta dy? Oga, po më, no, Nona. no, no, oga. Oga, bë. Nona, Ti jam ke thonë që si komprend? je ko pak, Ko, e ko. pak. Në fakt, Deti kojnë. kështu që në Ha, djali fakt unë i kam, po më si kam, i kam, a di kum pas, muj mos mi Po pas. bre, ka ka, A di- ut, ka ka. Që de facto i kam, mo, në fakt është bre non, në facto de facto i kam, a di De jure! De facto, de facto, hajde! Qëre bre këta edhe pak e shkojnë, ta mo, shkujnë, s'ka. Jella se kem jet, e përsolla gjelin, erdhi jova në kalumi, thash shka shka se s'po kam ku një herë. Ani hall, reprote me djalin tënd se në shpiton unë e shkova. Kalofshit mirë. Rrenc. O, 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 veç pak, o, zemër, nga mbre, ti, ti a Ik di... rrenc atje. Po, po, ti a di, më soj, po, për ty pa gjithçka, a di që për ty këtë pasulin e mendës e ha. Rrenc je. Po, a di bre që për ty, për ty, lona në atë me kësi farë kofe, bre, në konvikt, për, me mosh. Për ty pa gjithçka, mos shka. Këtë mas ke kamioni.